Aloe vera, bima që i ka habitur të gjithë, ja si ta përdorni. Shumë njerëz nuk janë të vetëdijshëm për përfitimet shëndetësore që sjell aloe vera. Bima ka efekte të mahnitshme shëndetësore dhe ndihmon në shërimin e lëndimeve, prerjeve dhe lëndimeve të tjera fizike. Bima e quajtur aloe vera përbëhet nga 200 përbërës aktivë biologjikë dhe nga disa minerale të ndryshme si aminoacide, enzima, vitamina e të tjerë. Pra, të gjithë këta ushqyes punojnë së bashku për të promovuar absorbimin e vlerave ushqyese nga ushqime të ndryshme. Bima përmban edhe agjentë antikërpudhorë, antiviral dhe antibakterial, të cilët e bëjnë bimën opsionin e duhur për shërimin e sëmundjeve të ndryshme. Me ndihmën e kësaj bime, edhe sistemi juaj imunitar do të përmirësohet dhe do të heqë të gjitha toksinat nga trupi.